Namazi Fitr Bajramit në stadiumin Abdul Mejid Shahini në Slupçan. Pas lutjes së namazit të mëngjesit në xhami, më pas në stadiumin Abdul Mejid Shahini do të fillojë një program i shkurtër me ilahi dhe recitime, ndërsa në orat 6:30 do të kryhet falja e namazit të Bajramit. Falja e namazit të Fitr Bajramit organizohet për herë të tretë në hapësir dhe do të jetë tradicional. Jeni të mirëseardhur të gjithë nga këshilli organizativ.